Tre javë për para së zjedheve në universitete, mosohen disa nga emrat që do të kandidojnë për poste drejtuese në fakultete. Lista me emrat e kandidatve do të bëjt publike brënda e kësa jave, ndërkoj që fushata e zjedheve, ka njësur duke nëzirë në pa edhe emrat më të lakuar për drejtues në universitetin e tiranës. Për balë rektorit aktual Dhori Kule mësohet se do tjetë pedagoge e Fakultetit të Shkencave të natyrës, Mimoza Afizi, isha antare e kryesisë së Parti Socialiste, aktualisht përfajsuese e kësaj partije në këshillin bashkja. Për postin e rektorit në Universitetin Politeknik, garoni vetëm rektori aktual Jorgaj Qkaçani. Në Fakultetin Ekonomik garoni për postin e dekanit pedagogot Andri Koçaj dhe Sulo Hadëri për balë drejtuesit aktual Omer Stringa. Për balë dekanit aktual të fakultetit e histori filologjis, Shezai Rokaj, mosohet se do të garoj Valentina Duka. Tre kandidat do të garojnë për postin dekanit në fakultetin e mjekësis, ndër të cilët edhe Pëllum Pipero, drejtor në Ministrinë e Shëndetsis. Dy kandidaturat e tjera do tjenë Gens Sulqebe dhe Bajram Hysa. Ndërkon, fakultetin e infermeris dhe ato të drejtsis, drejtuësit aktual mosohet se janë të vetëm në kandidim, por deri në shpallin zyrtare të listës mund të ketë ndryshime. Në 20 janar, stafi pedagogjik i universiteteve dhe studentët do të votojnë për të përzjedur një mdhjet e rektor të cilët do të drejtojnë për 4 vitet e ardshme universitetet publike. Në të njëtë ndit, do të votojnë për të zjedur 60 dekanat e fakulteteve, si dhe mbi 250 shefa departamentesh në të gjithë vendin.